pa kuptueshëm, ndërkohë që gjykata kushtetuese nuk është se e sqaronte situatën siç duhej, nuk duhet të dalë zoti Berisha nga shtëpia, por mund të dalë jashtë vendit. Si ta kuptojmë dhe në gjuhën e avokatit, pra juristit, na shpjegoni pak më qartë këtë vendim të gjykatës kushtetuese. Po ky vendim, Arnold, ishte një vendim i paralajmëruar. Lasë në drejtim të çështjes Berisha, e them këtë sepse ju jeni në dieni të fillimit të këtij procesi, pra të caktimit mas detyrimit paraqitje dhe ndalimit të anës së shtetit zotit Berisha, ku ne e kemi konstatuar që në fillim antikushtetshmërinë e atij asaj mase sigurimi, pikërisht duke i kërkuar gjykatës shkallës parë që t'i kthente aktet SPAK-ut ose të paktën të bënte gjykimin incidental. Çdo të thotë, që gjykata e parë në atë moment, pra në tetorin e vitit që shkoi, ti dërgonte gjykatës kushtetuese pikërisht këtë pyetje, pra për këtë përzgjidhje, këtë fakt, nëse SPAK për këtë caktimin e masës sigurimit për zotin Berisha duhej të shkonte në kuvend, pra përbënte, se kjo derivon nga zgjidhje e faktit nëse detyrim paraqitje apo ndalimi i lartë shtetit përbëjnë ose jo kufizim të lirisë së individit dhe deputetit në rastin konkret. Dhe gjykata sigurisht dhe afërmend na e refuzoi këtë kërkesë tonë. Pastaj vijoi me kërkimin që 15 deputetëve që legjitimohen prej kushtetutës së Republikës së Kipris, i kërkuan kësaj gjykate, prej gjykatës kushtetuese, pikërisht me këtë objekt që neve kemi çuar dhe që është marrë ky vendim. Ai 15 deputetëve u drejtua zotit i drejtoi gjykatës kushtetuese me qëllimin vetëm sepse SPAK-u bë gati për të zëvendësuar masën dhe ne i qëndronim dhe i qëndrojmë argumentit që zëvendësimi i masës, një masë antikushtetuese, bën antikushtetuese dhe të paligjshme edhe masën zëvendësuese, që është ajo e arrestit në shtëpi, që sot e kësaj dite vijon për zotin Sali Berisha dhe deputetët, bën kërkesën 15 deputetëve dhe një ditë apo dy ditë përpara se të shprehej gjykata kushtetuese, ku vendi mblodhi komisionin e mandateve dhe imuniteteve, ne kërkuam pezullimin e asaj seance për të vendosur gjykata kushtetuese, megjithatë ata vazhduan, caktuan dha lejen për arrestin shtëpiak, ndërkohë që gjykata kushtetuese dha një vendimin e çuditshëm, cili ishte ky vendim i çuditshëm, që gjykata kushtetuese thotë as më shumë dhe as më pak, gjykata kushtetuese thotë që nuk legjitimohet 15 deputetëve për të kërkuar atë objekt në atë kohë që ishte kjo që sapo u thash. Që do thotë të gjykata kushtetuese të shkel kushtetutën e Republikës së Kiprisë, kur ajo është e qartë dhe e pastër, që 15 deputetëve nuk kufizohen në kërkimet e tyre, për çfarë do lloj objekti nga cilit ishte pikërisht kjo, masa e sigurisë së zotit Berisha. Dhe këto ishin sigurisht ai shtrati mbi të cilin neve vijuam kërkimet tona, por sigurisht ne e kishim të qartë këtë vendim që do t'jepte gjykata kushtetuese pasi një gjykatë që i thot vetës gjykat kushtetuese, nuk e kish shkelur ligjin, se nuk e shkelje padashje. Pra, është ecje drejt izolimit të liderit të opozitës, duke shkelur ligjin, dhe këtu duke flitet pa paftësia, po mos njohet ligjit në anë gjykat kushtetuese. Pra, ata e kishin dhënë tashmë sinjalin, që ata nuk kanë dashur të hynë atë i themeli, dhe kur erdi momenti që zoti Berisha si subjekt ju drejtua kësaj gjykate, ata thonë që legjitimohet për këtë kërkesë tot, por dhanë këtë vendimin tjetër. Pra, ata ka luetur gjithë kohës, do më të aqojnë deri në limite këtë çështje, dhe tashmë që zoti Berisha u drejtua drejt për drejt gjykatës, ata morën këtë vendim. Më leni të shpjegoj, se çfarë thotë gjykata kushtetuese në vendimin të paktën në lidhje me njoftimin për shtyp që ka për gjykata kushtetuese, pasi ne nuk e disponojmë vendimin e zbardhur të saj, e me gjitha të 2-3 momente i sqaron këtu ky njoftim, i cili nuk le shumë kërshëri profesionale për të parë vendimin e zbardhur, i cili do tjetë një kopje e keqe dhe për e zgjeruar
e këtij njoftimi që kam bërë për shtëpi. Çfarë thot hollësisht ky vendim, zoti Gjokutaj? Pra, kishte